Mungesë respekti. Po, nuk presim rezultatet finale të hetimeve, deklarata që ato duhet të kenë dhënë para bluve të rajonit të Vlorës. Ku është sot gruaja shqiptare? Cili është stadi i saj? Pa folur për femrat emancipuara që mbas e kanë patur 2-3 mundësi më shumë apo familjet nga të cilat kanë ardhur dhe kanë qenë të lira. Sot gruaja shqiptare në të përgjithshmen e saj ku është? Në të përgjithshme, në qovë se e shohim këshu në përgjithsi, në një pamje këshu flesh, duke cikur është mirë, duke cikur është mirë, duke cikur është mirë. Në momenti që ne do gërmojmë, do dali këto plakë, sepse shiko në një Shqipëri kaq të vogël, në një Shqipëri kaq të menaxhueshme, në një shoqëri që e njohim të gjithë njëri tjetrin, ne mund të dim se çfarë problemesh na shqetësojnë. Ne i dim shumë mirë, jetojmë në një pallat, i dim shumë mirë portretet psiqike dhe intelektuale dhe karakteret e komshive. Paka shumë e dim. Dhe në momentin që ne dëgjojmë një ngjarje kur një komshi dhunon, kjo është që duhet të sensibilizohemi të gjithë që mos jemi indiferent, sepse faktikisht indiferenca po na vret. Si kom, një kom kaq i vogël u bëm shumë modern, në thonjë sa. Për para jetoni me halët e grumulloheshin me gjithë, tani ndodhë një gjë, unë kam parasysh fakti, ndodhi ajo ngjarja me avokatin, mëngjesin, unë kam qënë paka shumë në ngjarja, të se sa zbrita nga shkallët e kam shpinë, mua ke kopshi 31, njerëzit i këshim e vrapë. Kjo është skandaloze, indiferenca është skandaloze. A jemi ne një shoqëri e traumatizuar që dhunën e kemi bërë si pjesë tonë, ndonë se nuk e tregojmë, ndonë se shfaqim një anë tjetër? Jo, ne po këthejemi, ne jemi bërë një shoqëri dhunuse në përgjithësi. Në përgjithësi jemi një shoqëri dhunuse dhe dhunuar. Jemi në përgjithësi, absolutisht këtë smaj, sepse nuk po ndodhë vetëm e gratë, ne kemi vrasje për dita, ju si gazetar, sa hapni lajmet, raportoni, u vra për tokën, u vra për makinën, u vra për këtë, u vra për atë, u vra për atë, nuk është qështje e një kombi të sfustruar, të nuk e di që apo ndodhë, kemi të gjithë nevoj për një ndim të konsult të fort psikologike. Zinjar Bana, përveç shoqatave, je një ndër ato gra që ke ndihmuar, vazhdojnë, ngrenë zërin për në ndim të femrave. Sot, dje par dje, jemi marrë me raste të tmerrshme. Kemi një rast të njëjtë në Kukës. Kemi një rast të njëjtë në Kukës. Që ajo ka guxuar dhe e kalon burin dhe familjarët, jo vetëm që si flasin tani, nëna. Pse është e vështirë të pranojnë në gjirin e vetë një vajzë, pra familja një vajzë që vendosë për të ardhme në vetë në një kohë që martesa nuk shkonë, që raporti nuk shkonë dhe vendosë që e ardhme duhet të ndryshoj, pa të shka se mund të thyje edhe shumë të bërë. E para mendoj që është mentaliteti, akoma, në shumë... Mentalitet në gjithë Shqipërinë, se në rastin e pare këshim për Vlorën, që morëm shkas nga kjo intervist. Për e ashto bregdetin, që kur shkojmë në flasin për dhunë, në thonë, jo, ne i rafin burës, s'na rafin ato, pjesa tjetër, Korça, që ditërish, ka ekstremisht dhunë, Vlora ka ekstremisht dhunë, Fieri ka, pastaj Veriu... A denoncohen? 80%, 70% po, jo të gjitha. Jo të gjitha. Pra, femra e ka marrë hapin që të denoncoj dhunuesin, problematikën që ka në familje? Po, femrave këtë thiri o bëj që momentin e parë të dhunës psikologjike, fizike, ato duhet o të edukojnë bashkëshortin, bashkëtusin, babajin, vllajin, do me thënë se zakonisht ndodhë me partnerët intim ose në familje, o duhet a edukojnë në mënyrë që ajmo s'ta përsërisima dhe tjetë shumë e prerë, o pasaj duhet i tërgjë. Si mund të edukojnë një dhunues? Duke i treguar ti, me shumëllin tëmë, qëfar mund të bësh ti? Sa procesi vështirë është? Nuk është i vështirë, në që ose gratë guxojnë. Për shumë, në një martes, ose njoje, ose lidhje, në që ose njëri nga partnerët, buri ose gruaja, guxonë të të fyej, të të denigroj, të të shantazhoj, dhe ashtë më keqë të të gjuaj, ti, a i, a jo, të jetë ekstremisht intolerante. Ekstremisht intolerante, në qëso lojë rethane.
edhe kur ka shtëpi, edhe kur s'ka shtëpi, edhe kur ka punë, edhe kur s'ka punë. Por ti treguar që un jam un dhe un shumë kam shumë qartë deri këtu, po sapo cituam pak më parë që ajo goca, ajo vajza 29 vjeçare që për fat të keq sot është në spital, nuk gjeti mbështetjen e familjes. Sa raste të tilla ka që familja nuk bëhet stres mbrojtëse? Ka me vjetra, pra, prandaj këtu ndërhyn dhe shteti dhe institucionet. Nëse ligji do jetë shumë i fortë, do godas fort, një. Nëse institucionet e tjera, sepse kemi mekanizmin e referimit, do të jenë realisht për ta ndihmuar gruan, jo për t'i dhënë një gruaj dhunuar 90.000 lekë të vjetra, jo për t'a lënë pa shtëpi, jo për të bërë kalvarin e bonusit social në përbashki, nga cilat nga 112 bashki, as 12 bashki nuk japin bonus social, nuk kanë streza, nuk kanë asnjë gjë. Megjithatë, problemi streza është tjetër, unë jam kundër strezave.